Motra ime dhe unë e kryem atë punën në shtratë se bashku me plakun 60 vjeqarë. Përshëndetje Si filim, duam që t'ju prezentohemi të gjithë ju në të dashur. Ne që po ju shkruajmë, jemi dy motra dhe duam të ju të regojmë se si e kryem atë punën në shtratë gati qdo natë me një burë të mushuar rrëth 60 vjeqarë. Unë dhe motra ime jemi shumë të ngjashme me njëra tjetrën. Shpesh njerëzit kur na shohin në rrugë na pyesin se mos jemi binjake. Por në të vërtetë ne nuk jemi binjake, edhe pse në fakt ngjasojmë shumë me njëra tjetrën. Ndryshimi jon i vetëm është që ajo është bjonde, ndërsa unë jam zeshkane. Në trup jemi pak më të ndryshme. Ajo është e gjatë dhe ka trup të hol si të një modeleje. Edhe pse gjokset i ka pak më të vogla se on, por të pasmet i ka shumë të mëdhaja, dërsa belin e ka shumë të hol si kur që ti ke putej. Shpesh her i them motresime duke bërë shaka. Si mundet që ti mbaj, a beli jot i hol tërë këto vithe që ke, dërsa jo vetë mbusjeshë. Do shta vithet asaj i janë fryr, sepse ajo që në mosht të re ka filuar që ta kryej atë punë në shtrat nga mbrapa, sepse ka dashur që ta ruaj vajzenin. Pra ndaj sahel që e ka kryer atë punë në shtrat, me të dashurin e saj e ka bërë vetëm atë në vithet e saja. Por ajo pasi që ra në dashuri me një djalë, ajo e humbi vajzenin me të, duke menduar, që do të martoheshin bashk. Por ai e ka gënjur dhe e ka tradhtuar me një tjetër dhe asnjëherë nuk e ka dashur. Është treguar shumë gënjeshtar dhe tradhtar, dhe pastaj ata të dy janë ndarë me njëri tjetrin. Dhe që atë herë, kur ajo e humbi, vajzenin e saj, atë punën në shtrat nuk e ka ndalur asë një herë, sepse shpesh herë e shlidhur edhe me bura shumë të moshuar. Por as unë nuk i kam lën as gjë mangut, sepse jam shumë e varur nga jo puna në shtrat, dhe nuk mund të ri pa një mashkull me shumë se sa një javë. Po të qëndroj me shumë se 10 dit pa kryer atë punë në shtrat, filon trupi që të me dridhet. Të dyja jemi shumë të reja, dhe pse mos të kenacimi dhe të shiojmë jetën tonë. Por tani do ju të regoj natën e parë kur u njoftuam me atë plakun dhe që atë herë nuk po ndahem i dotë. Sa herë që na vjen mundësia, ne e kryejm atë punën në shtrat me atë të tre së bashku. Pra un, motra ime në një shtrat së bashku me plakun 60 vjeçar. Natën e parë kur ne e takuam ishte një natë e nxehtë gushti dhe me shoqerin ton kishim dal në dures tek një lokal i cili quhet Alfa. Aty këndon të gena. Pim, kërësujem dhe në ofrohet një shishe nga një grup burash që ishin shumë të moshuar. Ata ishin mjafë simpatik. E pranuam dhe filluam që të shikoheshi me ta. Iftuam në tavolinën ton për të pirë. Ata pranuan erdhen që të gjithë dhe pim të gjithë se bashku. Filuam që të kërcenim. Filuam edhe që të prekëshim dhe ato mi fusni nduret aty posh fustanit në kofshet e mija. Isha veshur me një fustan të shkur tërfare dhe kisha veshur një kanatjere të bardhë. Gishtat e njerit nga ato burat filuan që të fërkonin këtë zogun tëmë. Ai me nëzhehu shumë dhe ja bëra me shenj që ai të dilte se bashkë me mua jashtë lokalit. Shkuam tek makina ati dhe si të qmendur filluam që të putheshim. U puthem që nga jashtë ende pa u futur në veturin e ti. U prekem dhe u kafshuam njeri me tjetrin. Ai kishtë e mosh shumët e madhe se onë. Do shta ishte me i moshuar se babaj im. A i filoj që të me lepin të gjoksin dhe të me fuste duart aty të kshallet e mija. Unë po këna që shashum. Shkuam aty dhe u futem brenda makines. Vajzduam për sëri duke u lipir me njeri tjetrin. U zhveshem dhe unë i ulem si për aty. Filuam që të shklyheshim fart. Ai ma kishte futur të gjithin brenda dhe unë renkoja dhe ju retuloja si për ati shkopit e ti që kishte në mes të këmbëve. I thoja shpesh herë të hënësha shkopin e madhë që ke. Ai me kapte në belë dhe me shtynë të poshtë që të futej a i shkopi sa me thellë brenda zogot tim. Aty në vetur nuk e zjatëm shumë. Jemi shklyerë ndoshta jo me shumë se 15 minuta. U veshëm dhe përshkonim për sëri brenda, kur shikojmë që tek tavullina jonë nuk ishte askush sepse ata të gjithë po dilnin. Ata burat e kishin një apartament në qytetin tjetër dhe vendosem që të njësëshim për atje. Isha vete mund, motra ime, ishte edhe një vajs tjetër, por ajo iku në shtepin e saj dhe mbetem në të dyja vetëm, dërsa ato ishin dy meshkuj, por unë nuk pranova që të shkoja me to, dheri sa njeri për tyre në tha që do të ikte në shtepinë e ti, dërsa unë dhe motra ime shkuam të këtë apartamenti i këti plakut që isha duke u shklujer në vetur. Unë ishem me makinë që të tre, ndërko fërkimet dhe puthjet vazhdonin sa tek njëra e tek tjetra. U futem që të tre në apartamentin e ti. Shkuam direkt në kuzhin, sepse ishim shumë të uritura. Por nuk në binden në dërmend që të hanim, e sidomos pa kryer një herat punen. Gjatë rrugës që ishim në vetur, unë vazhdimisht i tregoja motresime se sa i mirë ishte a i plaku dhe se sa të madhë e kishte atë shkopin filluam që të putheshim dhe të zhvisheshim shumë shpejt. Kësaj radhe u gjendem që të tre të zhveshur për bal njëri tjetrit. Ashtu në kuzhinë si qishim, u shtrim unë dhe motre ime në tavullinën e kuzhinës, dërsaj e mërta shkopin e dorë dhe po atunte që ti ngritej dhe ti afilonte ja të në afuste të dyjave. Por motre ime që është me lezonjare se onë, Unë gretë dhe filloj duke ja lipir a shkopin e ti. Ajo gjë i pëlqen shumë dhe i tha motresime që ti qenke me mirë se kjo tjetra, sepse kjo është egoiste dhe mendon ndonë vetën për vete dhe ma ka futur këshkopin brenda zogut e saj e ndë pa futur në gojë. Aty sa po qeshtim dhe sa po renkonim, sepse motra ime gjatë kohës që po jamertë në gojë, atë shkopin e ti edhe në konë të shumë. Pas i alepi për disa minuta dhe ati u ngrit, nuk dëroj me dhe u drejtua të ma fuste brenda zogut. Unë po qëndroja ako ma ështërir aty të këta volina, dërsaj qëndronte në cepte të volines dhe në qëndronte në këmbë. Këmbët e mija i kishte hedhur hedhur bisupet e ti, me mbanë të përshalesh dhe ma fuste atë shkopin e ti sa me thell që mundej. Unë filova që të renkoja me të madhe, dërsa motra ime ishte hedhur si për trupit tim dhe po putheshim që të dyja në buzë. Ajo me puthe buzen e po ashtu lepin të fytin tim dhe i sa rinte të gjokë si im. Mos të duke që di kjo gjë, sepse me motren jemi puthur dhe jemi lepir disa herë kërë në besnim vetëm. Nuk ishte hera aparë dhe motra e dinte se qfar me pëlqente dhe lepinte majat e gjokësit tim. Ato mund gritën shumë shpejt, dërsa jo mi kafshon të lethë me dhëmbet e saj të bardhë e të bukur. Mi lepinte gjokësit dhe vazhdimisht edhe mi shtëngonte me duart të saja, dërsa vithet ja kishte drejtuar ati dhe kura jo nuk e kishte mendjen e ndjehu që a i shkopi i ati plakut i hyri në zogun e saj e nëzori nga unë dhe e futi të këzogu i motrës. E pash në fetyrë se sa i pëlqente, e pash se si e prish i fetyren kura i shkopi ti i madh i hyri dhe në fond. Nëse doni të ndëgjoni historin dhe në fond, bëni video në like, a nëse doni të përfundo historin këto, bëni subscribe, të gjitha ta që duan të ndëgjoni historin dhe në fond, bëni like video